Librazhdi ka qenë ndalesa e radhës e turit të kryetarit Partisë Socialiste Edi Rama dhe skuadrës së Rilindjes për prezantimin e programit. Sekretari për sipërmarrjen Arben Ahmetaj u ka shpjeguar të pranishmëve në Librazhd planin e Partisë Socialiste për ndryshimin e sistemit fiskal dhe vendosjen në themel të një taksimi të ndershëm me parimin kush fiton më pak do të paguajë më pak taksa. Sekretari socialist Ahmetaj ka rikonfirmuar qëndrimin e Partisë Socialiste për të siguruar një taksim të ndershëm për të lehtësuar 95% të shqiptarëve nga barra e taksave. Deputetja Gjermeni ka folur për problematikën e mprejtë sociale që përkallon vendi se rezultati pafsis dhe korupcion në qeveris. Ajo ka theksuar se qeverisja e Partisë Socialiste do të bazohet në parimin e solidaritetit social. Ndërsa Ilir Beqja, sekretar për programin, është fokusuar tek masat që do të marë Partia Socialiste për të rilindur fshatin. Si pas ti, rindërtimi sistemi të vaditjes dhe kullimi do tjetë një prioritet kryesor i qeverisjes së Partisë Socialiste dhe në programin për një rilindje shqiptare, ky projekt është i përcaktuar qartë dhe me koston financiare për katse. Ndërsa për deputetin Taulant Balla, rilindja e rrethit të Librazhdit nis nga rilindja e fshatrave të ti. Balla u shpreh se spitali Librazhdit nuk ka marrë asnjë fond në këto vite dhe kjo situatë në shpërndarjen e fondeve në shëndetësi do të marrë fund me njëherë në 23 qershor. Deputeti Taulant Balla u angazhua në emër të forcës që përfaqëson për lindjen e punësimit në rrethin e Librazhdit. Edi Rama në këtë takim është ndalur tek fakti se sot fshati është si në mesjet dhe se Partia Socialiste me programin e saj e ka përcaktuar qartë se rilindja në fshat do të nisë nga nxitja e prodhimit dhe nga nxitja e punës me tokën. Në qoftë se duam të rilindim Shqipërinë, duhet të rilindim tokën e bukës së këtij vendi dhe të rilindim fshatin për mes rilindjes së prodhimit nga toka. Po, nuk realizuam të, nuk shkoj asikundë. Një tjetër pikë e programit Partisë Socialiste, kur është ndalur kryetari Rama, ishte dhe arsimimi i të rinjve. Na duhet të krijojmë një strukturë të re, komplet të arsimit, duke e lidhur me biznesin privat, dhe duke shkuar drejt asaj që bëjnë vendet zhvilluara ku një nxënës i arsimit profesional është në kohë një punëtor në një kompani dhe me një pagë që nuk është e barabartë me pagën e gjithë punëtorëve, por me një pagë që i jep të riut nxënës idenë e qartë se me zanatin e vet ai mund të bëjë lekë. Ndryshimi radikal në shëndetësi për Edi Ramën është themelor në programin qeverisës të pas 23 qershorit. Çdo tablet ka 10% taks. Ne këtë taks do ta heqim dhe nga ana tjetër, ne shërbimin shëndetësor do ta ofrojmë barabar për të gjithë. Të pasur, të varfër, nga veriu, nga jugu, nga qyteti, nga fshati, kur të shkojnë në spital, do shërbehen nga shërbimi shëndetësor kombëtar i Republikës së Shqipërisë po njësoj. Kan lek, kan lek, nuk ka lirë. Rendi dhe situata e sigurisë në vend ishte një tjetër pikë e rëndësishme e fjalës së kryetarit Rama në takimin që pati në Librazhd. Duke referuar situatës aktuale të pasigurisë së rritur, Rama veçoi edhe angazhimin për rikthimin e policisë në krye të detyrës brenda 300 ditëve. Ju e shikoni që jemi bërë një shoqëri ku është realisht e vështirë mos ndihesh shumë keq për vete, për familjen, për të njohurit, për vendin tënd, kur shikon se çfarë lloj krimesh ndodhin dhe se në çfarë niveli pasigurie ka shkuar ky vend. Angazhimi ynë nuk mund mos jetë që në 300 ditë t'i rijapim këtij populli një polici shteti siç nuk e ka parë asnjëherë në krye detyrës. Kush prek një shqiptar duhet përballet me policinë e shtetit dhe do përballet me policinë e shtetit dhe me gjithë shtetin. Nuk do të ketë mbas 23 qershorit asnjë lloj mëshire ndaj kujdo, le t'i ketë spaletat sa do të mëdhaja që shkon i prek pronën një shqiptari apo i shkon i cënon familjen dhe fizikisht prek një shqiptari.